Disa orë pasi fshiu deklaratën e 3 eurodeputetve që lidhej me marrëveshjen e 5 qershorit, Parlamenti Europian e ribotoi atë me disa ndryshime. Kryetari i Komisionit për Punë të Jashtme David McAllister, raportuesi i përhershëm për Shqipërinë Isabel Santos dhe kryetari i delegacionit të Parlamentit për Shqipërinë Manolis Kefalojanis kërkuan nga Parlamenti i Shqipërisë që të miratojë me shpejtësi marrëveshjen e 5 qershorit për reformën zgjedhore. Zbatimi plot i marrëveshjes së 5 qershorit mbi reformën zgjedhore të nevojshme para fillimit të negociatave të pranimit, qeveria dhe opozita duhet të ruajnë konsensusin ndërpartiak. Nëse Shqipëria dëshiron të fillojë negociatat e pranimit, ajo duhet të përmbushë angazhimet e saj. Eurodeputetët kërkojnë që shumica parlamentare në Shqipëri të miratojë ndryshimet e nevojshme, pa dëmtuar konsensusin e arritur midis qeverisë dhe opozitës më 5 qershor. Është rëndësishme të arrijet një marrëveshje, të ruhet dialogu dhe konsensusi me të gjitha partitë politike në mënyrë që të mund të thirret konferenca e parë për negociatat e antarësimit dhe për këtë arsye të vazhdojë procesi i integrimit evropian. Teksa në deklaratën e parë thuaj se ndryshimet kushtetuese pa konsensus mund të rrezikojnë konferencën e parë ndërqeveritare, në deklaratën e ndryshuar theksohet se pa konsensusin e të gjitha partive politike nuk mund të mblidhet konferenca e parë ndërqeveritare për integrimin, e cila është edhe hapja zyrtare e negociatave me Bashkimin Evropian. Çdo modifikim i marrëveshjes pa arritur një konsensus me të gjitha partitë politike mund të rrezikojë thirrjen e konferencës së parë për negociatat e antarësimit dhe të ngadalësojë procesin e integrimit evropian. 3 eurodeputetët vijojnë deklaratën duke theksuar faktin se çdo vend është i lirë të vendosë dhe të përmirësojë sistemin e tij zgjedhor sipas kontekstit kombëtar dhe konsensusit. Referuar praktikave më të mira ndërkombëtare, ata thonë se çdo ndryshim në sistemin zgjedhor duhet të bëhet në mënyrë gjithëpërfshirëse dhe transparente, duke filluar të paktën një vit para zgjedhjeve të ardhshme të planifikuara. Ne besojmë se Shqipëria do t'i respektojë këto rekomandime dhe do të punojë më tej drejt arritjes së rezultateve të qëndrueshme në fushat kryesore të reformës. Ata sigurojnë se Parlamenti Europian është i përkushtuar të mbështesë Shqipërinë në rrugën e saj të integrimit evropian dhe është i gatshëm të punojë me Parlamentin Shqiptar në lehtësimin e dialogut dhe ndërtimin e konsensusit mbi reformat thelbësore në fushat e demokracisë, sundimit të ligjit dhe përgjithshmërisë, të cilat janë të domosdoshme për hyrjen e vendit në BE. E pyetur nga Balkanweb për fshirjen e deklaratës një ditë më parë, zyra e shtypit të Parlamentit Evropian shëron se deklarata finale ishte publikuar gabimisht, por se mesazhi i saj është i njëjti dhe i qartë. Marrëveshja e 5 qershorit për reformën zgjedhore duhet të zbatohet plotësisht.